Përshëndetje, unë jam Armanda dhe së bashku do të krijojmë çantat me ruaza. Çanta që ne do krijojmë sot është kjo çanta e bukur këtu. Për realizimin e çantës do na duan perla që janë në madhësinë 8 mm dhe këto ruaza të cilat mund t'i quani berry beads ose manafera. Ruaza në formën e manaferave janë në madhësinë 14 mm. Më pas do marrim filispangon, i cila unë përdor nga kjo lloj filispangoje, është në trashësi 0.6 mm dhe prerse i njërojnë pak të ngjyrën këtu që kam marrë, por që i kam përdorur që në fillimet e mia. Mendoj vetëm këto të dyja do t'ju hyjnë shumë në punë, prerse për të prerë filispangon mund të ketë modeleve të ndryshme dhe këto. Në qoftë se ju sapo keni filluar të punoni çanta me ruaza ose keni dëshirë të filloni të punoni çanta me ruaza, në fillim fare ju sugjeroj të merrni një gjatësi të shkurtër filispangove sepse kjo nuk do t'ju ngatrohet dhe nuk do t'ja vështirësoj atë procesin në fillim fare. Me thënë thjesht me mendjen tuaj sa mund ta komandoni gjatë punimit. Si që thash dhe pak më parë, merrni një filispango të shkurtër në gjatësi sepse në këtë mënyrë nuk do t'ju bezdisi, nuk do t'ju ngatrohet dhe me kalimin e kohës, pasi jeni praktikuar dhe ju vetë kuptoni më mirë që një filispango e gjatë nuk do t'ju bezdisi, merrni një filispango të gjatë sepse lehtësoni punë vetes, hiqet ajo pjesa e nyjeve, do krijoni më pak nyje nëpër çanta dhe çanta normalisht do duken më bukur. Okej, le të fillojmë. Fillimisht në njërin anë të filispangos do të marrim domethënë filispangon në mënyrë të barabartë, jo një tjetë më gjatë, një tjetë më shkurtër. Do vendosim, po e quajmë këtë një rruzë të madhe, një perl, sërish një rruzë të madhe dhe një perl. Okej. Kështu. Tek perla që ndodhet këtu, do të marrim anën e saj të filispangos dhe do ta vendosim sërish brenda perlës. Dhe do të krijohet një lidhje e tillë, një nyje e tillë, nuk e di, që do t'ju bëj që çanta juaj të jetë më e qëndrueshme. Brenda asaj nyjes që krijuam, do të vendosim anën tjetër të filispangos dhe do ta tërheqim. Dhe kështu kemi krijuar lulen e parë të çantës, nëse mund ta quajmë kështu. Dhe do vazhdojmë tani pjesën tjetër me radhë. Në njërin anë të filispangos do vendosim një rruzë të madhe dhe në anën tjetër të filispangos një rruzë të madhe. Në njërin anë të cilë doni ju nuk është problem, do vendosim një perl. Dhe tek perla normalisht do bëjmë sërish të njëjtën nyje. Në çdo moment do bëni sërish të njëjtën nyje dhe do vendosni anën tjetër të perlës, të filispangos, më fal. Dhe do ta tërhiqni. Në momentin që e kemi tërhequr, plotësisht u krijua dhe lulja e dytë. Pasi kemi krijuar dhe luljen e dytë, më pas do vazhdojmë të krijojmë deri tek lulja e 11, pasi tek e 12 na duhet të kthehemi në anën tjetër, në këtë mënyrë që të vazhdojmë punimin e çantës. Kemi krijuar 11 lule të tilla, për të kthyer në anën tjetër, do marrim njërin anë të filispangos dhe do vendosim një rruzë të madhe, një të vogël dhe sërish një të madhe. Normalisht do bëjmë sërish të njëjtën nyje siç ju tregova në fillim për ta mbyllur dhe për të vazhduar nga ana tjetër. Okej, tani janë krijuar 12 të tilla dhe për të vazhduar nga ana tjetër do marrim një rruzë të vogël, një rruzë të madhe dhe sërish një të vogël. Do bëjmë nyjen dhe më pas kemi nisur kështu anën tjetër. Do vendosim filispangon tek ruaza e madhe që ndodhet tek rrjeshti i parë që kemi bërë. Nuk di të them fiks me termat e duhur, por vajzat që do punojnë arrin ta kuptojnë shumë mirë se për çfarë unë kam fjalën. Do marrim sërish një rruzë të madhe dhe një rruzë të vogël. Një të madhe dhe një të vogël. Okej. U krijuam. Dhe kështu do vazhdojmë deri në përfundim. Dhe kur të jemi sërish në rruzën e fundit,
Dhe pasi kemi vazhduar me një rruz të madh dhe një rruz të vogël dhe kemi arritur tek lulja e fundit, do vendosim filispangon dhe tek filispangoja që do ndodhet tek kjo ruaz, do vendosim një rruz të vogël dhe një rruz të madhe, që të kthehemi në anën tjetër dhe të vazhdojmë të punojmë sërish. Okej? O plotësua tani. Dhe për të vazhduar në rrjeshtin tjetër, do marrim një rruz të vogël, një rruz të vogël, një rruz të madhe, sërish një të vogël dhe kemi filluar rrjeshtin e tretë dhe do ta vendosim filispangon brenda rruzës të madhe që ndodhet në rrjeshtin poshtë dhe do të marrim një ruaz të madhe dhe një të vogël dhe do të vazhdojmë kështu, siç vazhduam dhe me rrjeshtin poshtë saj. Okej? Kjo është baza e çantës e përfunduar. Në momentin që ju do të numëroni 23 perla në ansorë të bazës së çantës, do ta ndani atë 9, 9 dhe 5 që do lëm bazën poshtë të çantës. Atëherë siç e tham 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okej. Dhe 5 perla do të lëm bazën 1, 2, 3, 4, 5. Tek 5-ta do të bëjmë kthimin. Okej. Kjo është. Dhe tani do vazhdojmë me pjesën e mbylljeve anësore të çantës. Kjo është mbyllja që unë kam bërë në anësore të çantës. Kam përfunduar një arnam, pasi anën tjetër do ta mbyllim së bashku. Për të krijuar modelin që unë ju tregova për mbylljen e çantës, do të vazhdojmë tek perla këtu. Do të kalojmë filispangon. Okej. Një anë të filispangos do ta lëm nga brenda çantës, pasi modeli që ne do krijojmë është i punuar nga brenda çantës. Dhe perlën dhe anën tjetër të filispangos do ta kalojmë tek perla këtu. E kalojmë dhe anën tjetër të filispangos. Okej. Ndërmjet këtyre hapësirave që kemi këtu të vogla, na lejon që të kalojmë filispangon, që të kemi mundësinë të punojmë nga brenda çantës. Pasi kemi kaluar të dyja fjetë anët e filispangos brenda në çantë, do marrim një rruz të vogël dhe një të madhe. Normalisht do vazhdojmë të krijojmë nyjen siç e kemi thënë dhe më pas do ta kalojmë tek e njëjta hapësirë që e futëm në fillim dhe do ta tërheqim për ta shtrënguar dhe do na krijohet kjo këtu. Më pas do marrim anën poshtë të filispangos dhe do ta kalojmë tek perla tjetër, tek kjo. Pasi e kalojmë tek perla tjetër, e vendosim sërish e kalojmë sërish tek hapësira për ta futur filispangon brenda çantës. Dhe do marrim një perlë të vogël, një ruaz të vogël ose një perlë dhe një ruaz të madhe. Bëjmë sërish të njëjtën gjë. Kalojmë në hapësirën që kemi për ta kaluar një pjesë të filispangos, një anë të filispangos poshtë. Kur të kemi arritur tek perla e 5, pasi siç e tham baza e çantës do të jetë me 5 perla, do të kalojmë filispangon tek perla e 5 dhe tek perla që është tek pjesa që vazhdon tek pjesa e lartë e çantës. Okej. Pasi e kemi kaluar tek pjesa e brendshme të dy anët dhe filispangos, nuk do të marrim një rruz të vogël dhe një të madhe, por do të marrim vetëm një rruz të vogël, pasi është mbyllja. Dhe kështu pastaj do vazhdojmë me radhë deri në përfundim. Okej.
ajo çfarë është krijuar është kjo këtu. Do me thënë duhet t'ju dalin 4 rruza të mëdha tek pjesa poshtë dhe perlat lart të jenë 1, 2, 3, 4, 5. Do vazhdojmë të punojmë në këtë lloj mënyre siç mbaruam këtë deri tek perla e 8. Ju mund ta çoni deri tek perla e 9, por për mua duket më bukur deri tek perla e 8. Do me thënë siç është mbaruar kjo ana këtu. Po ta shikoni këtë të fundit nuk e kam punuar, e kam lënë deri tek e 8-a. Përfunduar mbylljet anësore të çantës, kam bërë dhe pjesën e dorezës, të cilën e kam bërë në këtë model. Normalisht ka dhe modele të tjera, të cilat do t'i sjellim në videot në vazhdim. Tani do të bëjmë pjesën e dorezës, e cila është në këtë model. Për të bërë këtë dorezë në këtë model, do shkojmë tek do kalojmë filispangon tek ruaza e tretë, 1, 2, 3, kalojmë filispangon këtu. Dhe më pas do marrim një ruazë të madhe, një të vogël dhe sërish një të madhe. Bëjmë lidhjen. Më pas, filispangoja tek kjo rruza është një anë e filispangos është tek pjesa lart dhe një është tek pjesa poshtë. Filispangon që është tek pjesa poshtë do ta marrim dhe do ta kalojmë sërish tek ruaza që e kaluam në fillim. Pasi e kemi kaluar sërish tek ajo ruazë, e kalojmë nga pjesa brenda e çantës dhe marrim sërish një ruazë të madhe, një të vogël, bëjmë lidhjen. Pasi bëjmë lidhjen, na formohet 3 ruaza të mëdha dhe 2 të vogla, që tani duhet na formohen edhe 3 të vogla dhe të filispangon do ta kalojmë tek perla këtu dhe do vendosim vetëm një perlë. Dhe u krijuan. Pasi kemi mbaruar të dy pjesët e dorezës, tek njëra nga pjesët kemi lënë filispangon dhe kemi marrë më të gjatë që në fillim të punimit. Tek filispangoja që është në pjesën e brendshme të çantës, do vendosim një ruazë të madhe dhe do ta kalojmë filispangon tek perla e parë këtu. Pasi e kemi kaluar këtu, tani do marrim filispangon që është në anën e jashtme të çantës dhe do marrim një ruazë të madhe. Do bëjmë bashkimin, kalimin e filispangos tjetër domethënë. Dhe më pas do kalojmë filispangon tek perla këtu. Të njëjtën gjë do bëjmë dhe nga ana tjetër, do kalojmë filispangon tek perla. Më pas do marrim sërish një rruzë të madhe dhe do bëjmë lidhjen. Dhe ja, u formua dhe pjesa e dorezës. Tani normalisht do bëjmë lidhjen e filispangos. Kjo është çanta e përfunduar. Por si gjithmonë të gjitha punimet e mia, unë nuk lë asnjë çantë pa vendosur aksesor. Dhe
do kthehem sërish për t'ju treguar se çfarë aksesoresh do përdor për këtë çantën. Ja ku është dhe çanta jon e përfunduar. Realisht mua më pëlqen shumë. Kemi vendosur pjesën e astarit, pastaj kemi krijuar disa lule të vogla me kristale dhe kemi përdorur këtë shiritin këtu që është me gura për ta vendosur tek pjesa e dorezave. Unë uroj shumë t'ju ketë pëlqyer kjo video, po më së shumti uroj që të kem qenë e kuptueshme në çdo gjë që kam thënë. Mos harroni të na bëni subscribe për të parë videot tona të radhës. Faleminderit, ju dua. When you buy something handmade, you're buying more than the object. You are buying hours of experimentation and failure. You are buying days, weeks, and months of work. You are not